Lidhemi më njëherë me avokatin dhe me zonjën Pampuri. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, i nderuar avokati, mirëmëngjes, i nderuara zonja Pampuri. Atëre, avokate, di që edhe zonja Pampuri është e hënë, është dita e para hapjes, të gjithë nxitojmë pyetje të shpejta për të dy prej jush. Zoti avokat, cila është akuza që ju do t'i ngrini krye policit Ardi Veliu në lidhje me ngjarjen e ditës së premte? Së pari, duhet t'i urojmë mirëmëngjes gjithëve. Situata e shkaktuar për shkak një deklarate të bërë nga vetë drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit ka bërë që klientja ime të angazhohet me qëllim që të rivendos të drejtat e saj në raport me deklaratën e bërë. Dhe konkretisht nga vetë përmbajtja deklaratës, duke qenë se edhe vetë deklarata ka pasur edhe një ka shkaktuar një gjatë debat edhe në opinionin publik, nisur edhe nga përmbajtja saj. Ne kemi menduar dhe çmojmë që jemi para konsumimit të dy veprave penale. Cilat janë? Dhe për përkatësisht shpifjes dhe ndërhyrjes pa drejtë në jetën private. Dhe për këtë arsye do procedojmë me një padi penale kundrejt drejtorit përgjithshëm policisë shtetit, zotit Ardi Veliu. E kuptoj, qëndrojmë pak tek zonja Pampuri, duket se ka një përshkallëzim të reagimit të policisë shqiptare, jo vetëm fizikisht, por edhe në qëndrime publike, ata kanë një lloj, paktën ekziston perceptimi publik se tani më janë bërë më agresiv, gjuha edhe në nivel politik, por edhe në terren është bërë më ashpër. Si e shpjegoni ju këtë, zonja Pampuri? Mos është gabim njërë, si konstatim? Absolutisht nuk është gabim, është një konstatim shumë i drejtë, sepse është më saktë është i konstatuar për shkak se nga fjalët e drejtorit policisë. Dhe kjo më saktë e vulos në gjithë ato të cilën më dyshen që mund kishte se cili prej nesh për shkak të reagimit të policëve kundrejt 15-vjeçarit. Unë kam thënë dhe në fillim, nuk ka arsye që justifikon atë lloj sjellje të policisë kundrejt 15-vjeçarit. E kam thënë, ja kam thënë dhe jam shprehur dhe ku kam qenë në shtëpinë e djalit. Sigurisht kemi qenë në shtëpinë e djalit pa thyer asnjë lloj etike, duke respektuar dëshirën e të dyve, pra dhe të djalit dhe të nënës. Kemi vizituar djalin dhe me thënë të drejtën e kam shprehur dhe aty. Të gjithë fëmijët, adoleshentët rriten me mendsinë e besimit tek policia, e besimit që policia përfaqëson shtetin dhe policia është mbrojtësi më e rëndësishëm. Dhe shikojnë besim dhe mbrojtje tek policia. Në momentin që policia dhunon një adoleshent, në momentin që mund ta kritikonte, mund ta këshillonte, aty bie i tërë besimi. Dhe për të agravuar edhe më tej situata, në momentin që një përfaqësues, një drejtori policisë, del në media përpara gjithë qytetarëve dhe përpara zonjave të cilat janë përfaqësuese ligjvënëse dhe denigron figurën e nënës së 15-vjeçarit, kjo është e pafalshme. Pra është thyer çdo lloj kodi etik. Janë shkelur të drejtat humane të denigrosh figurën pra familjen dhe të denigrosh një 15-vjeçar me familjen e tij. Unë kam theksuar kushdo qofshin familjet, kushdo qoftë nëna, kushdo qoftë babai, fëmia ka të drejtë të hecë përpara, edhe nëse në raste, edhe madje edhe nëse nëna nuk do të ishte vërtet në një skenë filmi, edhe nëse do të ishte vërtet, policia mund të merrte masa ndaj kujdo, jo të denigronte. Denigrimi është një masë e cila nuk vlen për një vend në cilin për një vend demokratik. Është vend normal, paktën se demokratik ndoshta është fjalë e madhe në këto momente për ne. Zonja Pampuri, si e vlerësoni këtë veprim të zotit? Zotit kryepolic, një gjë krejtësisht rastësore nga ana e tij, e pa konsultuar më parë, domethënë i bie që policia të jetë komplet e çakorduar se cili bën çfarë do në shkelje të ligjeve, në shkelje të pozicionit, domethënë del dikush, nxjerr një telefon, a nuk duket fare si lojë kalamajsh kemi të bëjmë me fëmijë apo me një institucion të strukturuar nga i cili ne të gjithë presim ruajtjen e rendit dhe mbrojtjen tonë. Domethënë duket pak sa që orientimi i gjithë institucionit? Apo është vetë Ardi Veliu që bënë si pas kokës vetë në këtë rast? Cili është perceptimi? Jo, unë
Unë nuk dua ta përgjithsoj, sepse brenda strukturave të policisë ka dhe individ të cilët kanë përfaqësues të cilët janë të denj për atë vend, ka dhe përfaqësues të cilët sigurisht e përfaqësojnë e mirë, përfaqësojnë me art veliu, nuk mund të përgjithsojmë të gjithë. Po shefi, megjithatë është shefi i madh. Është i madh, është koka patjetër. Është një frymë e cila përçohet në mënyrë të tillë dhe nëse nuk do të ishte kjo frymë, sigurisht do të ishte një panoramë më ndryshe, sepse jo më lart se dje kemi rastin e një 15-vjeçare e tjetër, për cilën kishin informacion policës, kishte informacion gjithkush dhe gjithkush heshte, duke shantazhuar dhe denigruar familjen me anë të një videomesazhi, të njëjtën gjë që bënte kreu i policisë. Pra, është një amulli prej të cilës besoj, e cila e ka zanafillën nga koka. Dhe rasti konkret e tregoj më së miri. Sigurisht që Ardi Veliu tregoj që brënda strukturave të policisë që ndronë një amulli e tilë, sigurisht ka dhe personajët të cilët ndjekin shëmbullin e ti, por unë nuk dua ta përgjithsoj, sepse sigurisht ka dhe nga ta personajët të cilët, edhe nga ta përfaqësues të cilët janë pozitiv, të cilët kryen detyrën. Por me gjithatë me Ardi Veliu... Pyetja ime ishte, çfarë tregon kjo për institucionin, se sigurisht ka zotrin shumë të nderuar, patjetër, por çfarë tregon kur koka institucionit bën veprime për fëmijë të papërgjegjshëm? Që ka rënë në një celular. Institucionin do thotë që jo, unë do të thoja dhe institucionit dhe ligjvënësit që ishin përballë institucionit. Ardi Veliu për referon të përballë 4 zonjave, 5 zonjave ligjvënësit, të cilat së paku duhet kishin reaguar sikurse reagoi çdo qytetar i këtij vendi. Dhe për sa i përket institucionit, unë do ta përkufizoja një institucion i degraduar tashmë. Ndërkohë për të rikthyer pak tek çështja e degraduar. Për të rikthyer tek çështja e opsionit për të rivënë në vend këtë dinjitet, zoti Shehu, e para ku jemi me çështjen për dhunën e ushtruar ndaj djalit një javë më parë. Normalisht këto janë vijim i një disa elementeve më sakt të dhunës që janë shkaktuar djalit zonjës dhe që kurse si askush nga ne jo më dhe vetë zonja do priste që nga një deklaratë e tillë do të shtohej më shumë ose do të kishte më shumë element dhunës sesa të mbyllej gjithë cikli i veprimeve të kundralishme të organeve të policisë. Kjo është edhe indignata e shtuar, jo personale, por është vetëm për shkak të mosveprimit për të mbyllur një histori që në fillim dukej keq. Po sigurisht. Dhe normalisht çdo individ ka parsor nderin, dinjitetin dhe reputacionin, marë parasysh edhe faktin që situata ka qenë teje acaruar nga opinioni publik, nuk ka mundësi tjetër përveç se vetëm rruga e tillë që do të rivendoste nderin dhe reputacionin. Shpjegoj që ne kemi pretendimet tona vetëm në lidhje me deklaratën, nuk kemi të karakterit personal. Nuk avokat, cila pra, është... Po, më falin se edhe nuk dëgjojnë... Janë këtë vështirësit e lidhjeve teknike... Nuk ju dëgjoj mirë, ndjesë nëse ju ndërpres, edhe ndjesë nërse bëhemi bezdishme me ndërhyrjet, se nuk po ju dëgjoj. Ajo që duja t'ju pyesja është, i keni bërë bashkë këto dy padi, do më thonë do t'i paraqisni si një të vetme, padin e parë me padin e dytë? Jo, në... Procedimi besoj se ka nisur... Procedimi për dhunën e krijuar ndaj djalit besoj se ka nisur, fillimisht ka iniciuar si bazë ankesa e SHQBA-s dhe më pas besoj se materiali kallëzues është referuar në organin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Ndërkohë padia konkrete e zonjës Zajda është një padi e një lloj karakteri të ndryshëm nga ajo e një kallëzimi penal, pasi pse në rastin konkret jemi para disa veprave penale për cilën vetë kodi penal ka parashikuar të drejtën në ankimi direkt në gjykatë. Dhe ne do të ushtrojmë këtë mënyrë ankimi të ndryshëm nga i rastit të djalit për rastin konkret. Do kërkoni dëm shpërblim monetar për prishjen e figurës publikisht? Në fillim do kërkojmë që të... Cënimin e dinjitetit. Në fillim do kërkojmë që të konstatohet cënimi i dinjitetit dhe reputacionit të zonjës.
E kuptoj. Ndërkohë për të rikthyer te zona Pampuri, është periudhë e vështirë për 15 vjeçarët kjo me sa duket dhe për të rinë në përgjithësi në Shqipëri, sidomos po të kemi parasysh përballjet me policinë, po të kemi parasysh që çdo veprim policor është fytyra direkte e ministrit. Si zgjidhet, si dilet nga kjo situatë kur kemi të rinë që rrihen, të reja që dhunohen dhe përdhunohen edhe kur janë pak më të rritura i fusin duart vet policët? Ka një zgjidhje? Është Jo, është kjo është e paprecedenteshme e turpshme. Unë me thënë të drejtën si nën e një 15 vjeçari, jam ndjerë keq si në rastin e djalit, ashtu si edhe në rastin e vajzës dje kur mësova lajmin e tmerrshëm. Të tmerrshëm do ta thoja. Dhe me thënë të drejtën është një moshë delikate, është një moshë në cilën ne prindrit, të gjithë prindrit pra janë të kujdesshëm në komunikim, pa tjetër që duhet durim, pa tjetër që ka një përbalje mes mentaliteteve, mes një adoleshenti dhe prindrëve dhe shoqërisë, dhe sigurisht të parët që duhet të reagojnë, është, unë e thash dhe që në fillim, pra, shteti, është policia, mësuesit, shkolla, sigurisht duhet jenë ata të cilët përballen ose janë ata të cilët përballen të parët dhe duhet jenë ata të cilët duhet jenë kujdesshëm në marrëdhënien komunikimin me ta. Problematika që ata sjellin sigurisht janë të pashmangshme, por duhet kemi kujdes që reagimi i shtetit, reagimi i në rastin konkret i policisë duhet jetë sigurisht shumë i kujdesshëm. Në rastin e djalit e thash edhe një herë, ka vende jo në rastin e djalit, por në raste të tjera nëse bëhet një gabim, nëse shkelet diçka, duhet këtë vend për kritik, por jo për dhunë fizike, dhe në rastin e vajzës, pa tjetër, pa diskutim, reagim i me një hershëm. Gjëra që në këtë vend nuk ndodhen. Dhe çfarë ndodhë më pas? Umbet besimi tek policia, umbet besimi tek shteti, umbet besimi tek ai në cilin një adoleshent kërkon mbështetje. Në fakt, unë do doja të theksoj edhe një gjë tjetër. Është një moshë delikate në cilën duhet të jemi vigjilent të gjithë. Duke filluar që nga familja, shoqëria, shkolla, pse jo policia, të gjithë këto janë halka të rëndësishme të cilat fal bashkëveprimit të tyre, kemi në mbrojtje një adoleshent. Në qoftë se këto halka nuk funksionojnë, ato cënojnë psikologjikisht adoleshentin, gjë që do t'i rëndonte në të ardhmen e tij, siç mund të ndodhë në rastin e Sarandit, të djalit pra që u dhunua nga policia, siç mund të ndodhë në rastin e vajzës e cila u përdhunua dhe u shantazhua nga roja e shkollës dhe djem të cilët e shantazhonin nëpërmjet videos. Janë raste të cilat janë vërtet të dhimbshme dhe mund të ketë raste të tjera të cilat sot mbahen të fsheta pikërisht fal neglizhencës së strukturave të policisë, fal neglizhencës së shoqërisë. Nuk ishte rasti i fshehtë. E dinin të gjithë që prej një viti dhe kjo është akoma më rënd. Kjo është gjëja më rënd në gjithë këtë histori. Pikërisht. Të gjithë e dinin dhe heshtnin. Ndaj po them që mbahet i fshet nga shoqëria, nga fshinjët, pra nga ata të cilët duhet të flasin të parët. Po pra, dhe pyetja e fundit më fal Dori, është një pyetje që më fal, është një pyetje që vlen edhe për zonën Pampuri dhe për avokatin. A mos ndoshta kemi një frikë tani më, sigurisht mund të kemi struktura shtetërore të bëra edhe në nivele karagjoze për nga aftësia, por a mos kemi edhe një frikë si shoqëri tani më të strukturuar dhe të instaluar, edhe një ngordhje nervi të reagimit? Për kështu skandalesh të llafta. Jo, unë do. Nuk na bën me përshtypje. Po përgjigjem unë apo është? Po e para zonja Pampuri. Jo, përshtypje na bën. Dori Flavio, përshtypje na bën. Na bën shumë madje dhe indignohemi jashtëzakonisht shumë. Por unë kam përshtypjen që kjo shoqëri është paksa e friksuar dhe së dyti ka humbur, që është vlen të theksohet më shumë, ka humbur besimin tek strukturat e shtetit. Për aq kohë sa shikon policë të cilët dhunojnë. Pra aq kohë sa shikon, nuk dua ta politizoj, por me thënë të drejtën, këtu e shpreh edhe si profesioniste dhe si qytetare. Pra aq kohë sa shikon një kryeministër i cili dhunon qytetarët psikologjikisht, pse jo në rastet që kemi patur, që kemi parë kur ata kanë protestuar edhe fizikisht, sigurisht që humbet besimi edhe te shteti. Dhe në momentin që ti humbet besimin te shteti, nuk ke më si thua, impir për të marrë vendime që të shkosh të referosh një problem tëndin, në momentin që ai që drejton policinë e shtetit denigron një familje, si mundet nesër dikush tjetër të marrë vendimin të referoj një rast të tillë kur për pos faktit që ka frikë se mos ka frikë të referoj rastin, ka frikë dhe se mos denigrohet dhe preket reputacioni i tij, që është absurd përballë një akti të tillë. Pra, mungesa e besimit të shtetit është ajo e cila shkatrimi i imazhit të institucioneve.
Zoti avokat, një pyetje të fundit për ju. Sa shanse keni për ta fituar çështjen dhe a mendoni që kjo çështje duhet kthehet edhe në një shembull ndaj asaj çka duhet bëjnë gjithë qytetarët kur një drejtues i institucioneve sillet në këtë ose në mënyra të tjera të padrejta dhe i cënon të drejtat e tyre. Mendoni se mund të shndrohet në një çështje të tillë? Unë uzurtari për herë të parë vjet para përgjegjësisë penale, para përgjegjësisë gjyqësore. Unë s'pari uroj që një çështje e tillë të kthehet në një precedent të kërkimit ose të rivendosjes të dinitetit për shkak të vetë deklarimit të bërë nga Zoti Veliu. Dhe kjo mund t'japi dhe një garanci gjithë qytetarve dhe një mbrojtje se të paktën ligji funksionon edhe për individ që nuk gëzojnë reputacion apo autoritet shtetëror. Ligji e ka të parashikuar qartë që mbron dhe i jep përparësi individit në raport dhe me autoritetin shtetëror dhe janë autoritetet ato që garantojnë lirinë dhe drejtat themelore të këtyre individëve. Në këtë këndvështrim edhe lirinë e shprehjes dhe mendimeve të në raport me të drejtat janë proporcionale dhe gjithmonë nuk duhet të jenë të tilla që cënojnë apo të kufizojnë këtë liri. Unë personalisht kam parë një reagim të thellë të opinionit, sikundër edhe media ka shoqëruar mbar këto ditë. Dhe besoj se të njëjtën mbështetje do gjej pretendimi i zonjës edhe përpara autoriteteve gjyqësore. Atëherë zoti Sheu, shpresojmë që edhe gjykatësit të kenë ndjekur ekranet këto kohë dhe sigurisht nuk ka nevojë dhe ju të keni kopësitur dosjen, nuk ka nevojë për më shumë se aq kanë përshtypjen. Ju falenderoj dhe ju përshëndes, ndërkohë edhe zonjën. Faleminderit. Faleminderit. Dhe punë të mbar. Po patjetër zonja Pampuri. Do doja, sot është 1 qershori, Flavio dhe Dori, do doja t'ju uroja të gjithë fëmijëve në mbar në Shqipëri, sepse po i përjetojnë një, megjithëse në mbar botën, por në Shqipëri, po përjetojnë një situatë vështirë nga tërmeti, pandemia, dhe sigurisht meritojnë të jetojnë mirë, meritojnë të jetojnë me cilësi, ashtu si kurse meritojnë një fëmijë i cili premton një të ardhme të mirë. Do doja të shtoja edhe për të gjithë adoleshentët, është periudha kur është një fazë e rëndësishme, kur është formsohet identiteti, pra është një periudhë që quhet identitet kundrejt konfuzionit të roleve. Nëse ne të gjithë bashkë nuk mbështesim këtë fazë të zhvillimit të adoleshentëve, kemi nuk premtojmë një shoqëri të shëndetshme. Ndaj duhet jemi të kujdesshëm me këtë moshë, do duhet jemi vigjilent për të referuar çdo rast i cili cënon këtë fazë të zhvillimit dhe sigurisht fëmijët tanë. Ju faleminderit. Ja, të arta zonja Pampuri. Faleminderit e ditë të mbarë të dyve.